ti nga dashuria për këngën, nga kjo ndjenja që t'jesh me këngën? Pasi ne jemi një familje artistësh, babai im, siç e dinë të gjithë, artist shumë I njohur. E ansambli më gjenit, baltari gjori, televizioneve, kerograf. Në më thonë... E kam dhurat nga babai. Nga gjeni babit. Madon, kur jenë ngrit për herë parë në skenë? Kur jenë gjitë shkallave? E manë men emocionin? Për herë të parë nuk jam ngritur në skenë si këngëtare, por si baltare në moshën 5 vjeçare. Imaginon ti Madonë si baltare? Me grupin e babaj tim, ishin të gjithë të rritur, unë isha 5 vjeçare, ishte një koha e komunizmi, si të sornin atëherë. Ka qënë një koncert shumë I madhë në Palatin e Kulturës, me një valë di brane, jam shfaqur bashkë me një djalë të vogël, dhe që në atë moment publiku u ngrit në kom dhe gazetat shkruanin pa fund, më thënë një talent I radhë.